tri bashkëpunime që si kishe bo asë një herë, thash. Bashkëpunime që si kishe bo... Që si kishe bo asë një herë, po. Me... Me këngëtar, me artist, s'po di. Tri bashkëpunime që si kishe bo asë një herë, për momentin, si leder. S'po di me kënë, aden, s'po di me kënë... Po njëmë si ujë për 7 nga me gjithë kënë, po... Kisha bo nëjë muzikë që së më shkënë kështë, s'po di kënë me përmenë, aden... Hmm? S'po di kënë me përmenë, aden, asë nuk i këmë në radar njerës që s'kisha përnu me ta. Diplomat. Po jo, po a i përmenë mi doja më lavë të thëmë po, s'po di që me thëmë. Me gjetën? Jo. Unikatilin? Jo, kisha bo me unikatilin. Skiven? Kom bo balë që skiven. S'kishe bo. Dy. Me... Jo. Jo, blondin rilin. Ja, be. Qfar? Balë, kom bo dhe ma ta. Okej. Okay. U ba.